Humoristi Beskallaku gjithmonë shihet i qeshur dhe të gjithë e pëlqejnë për pozitivitetin që ai përcjell. Në foton e postuar nga ai, humoristi shihet krah ish kapitenit Lorik Cana. Sa bukur more çuna. Këngëtarja Argentina Ramosa e duket se të qenurit mami e ka bërë akoma më të bukur. Në foton që ajo postoi në Insta, ajo shkëlqen. Fytyra e saj duket si e një ëngjëlli, sa e mirë. Këngëtarja Baby G dhe Fero sjellin këngën e tyre më të re No Kiss. Kënga është verore dhe ju bën të harroni vapën dhe ta shihoni atë. Baby G duket shumë seksi, gjithashtu edhe Fero shumë bukur. Bebe Rexha nuk ndihet krenare vetëm për sukseset e saj ndërkombëtare. Këngëtarja ka udhëtuar së fundmi drejt Shqipërisë për të qenë e pranishme në dasmën e kushuririt, por postimi i saj i parë pas ardhjes në Shqipëri kishte të bënte me urimin special për Monika Kryemadhin. Në profilin e saj në Instagram, Bebe ka publikuar një foto në të cilën shpreh krenarin për kushurirën e saj. Duhet të uroj kushurirën time Monika Kryemadhi, e cila është bërë gruaja e parë lidere e një partie politike në Shqipëri. Shumë krenare, e di se do të japësh më të mirën për Shqipërinë.